Një 29 vjeqarë hëmbijeto në një aksident rrugor në Divjak, në gjarë ndodhi rëthorës një mbëdjetë në fshatin Këmishtaj. I rri ishte duke lvizur me një motor, kur u përplas me një makina udi që drejtohe nga një bashkë i ti. Si pasoj e goditje së fort, 29 vjeqari mori plak të shumëta në trup edhe nuk mundi të mbjetoj. Kjo pasi nuk kishte vendosur asë skafandër mbrojtëse, shkak për aksidentin dëshohet se u bësh pëtësia.